Ju lumtë goca, bravo ju qoftë bukur. Pra, më ndihmuar, ha? Kalojmë ke argumenti. Institucione të pavarura. Ha institucion. Ha ky çuni sa naiv që. Do institucione të pavarura. Jo. Çiko. Problemi është këtu që ke hyrë këtu. Në Shqipëri ndodh kjo, besoj është një procedurë që e dini të gjithë. Miratohet ose sa i miri dhe gjenti zgjidhet një nga PS-ja, një nga PD-ja. Dhe më pas duhet të jem persona të pavarur nga politika. Në vendimet tona nuk duhet të ketë qasje nga PS-ja apo nga PD-ja. Edhe pse janë nga PS-ja, edhe pse janë nga PD-ja. Vetëm këtu kërkohen këto gjëra. Megjithëse zgjidhen njerëz militant, njerëz që kanë përkrahur statusin e partive të ndryshme, duhet të jenë të pavarur. Pse e them këtë? Sepse këtu ka gjykata, ka emërime në gjyqësor që janë emëruar nga ish kryeministra, kryeministra nga parti dhe më pas aty duhet të jenë të pavarur. Ka institucione që është shumë i rëndësishëm siç është KQZ-ja. Kontrolli, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që duhet të jetë i pavarur, megjithëse raporti duhet të jetë 4 3 2 1. Po themi kot do vet 4 PS-ja, 3 PD-ja dhe 1 pa një sekond më thënë se fol vëri gishtin kokës apo në mend në kokë. 40% e elektoratit e ka PS-ja, 40 e ka PD-ja, 20 i ka LSI-ja me këto mrokullat të tjera. Ku ti gjen pavarurin? Ku ti marrin Maqedoninë ti marr? Po këto po jemi, këto jemi. Ai ke pamë tin gjet plot. Dën PD-ja plot, dën PS-ja plot, dën LSI-ja më shumë se të dyja. A ka në njëri që s'voton këndën më dhe që s'është masi parti? Jo, dakor. Të vi këtu t'i shtërngoj dorën, do t'a puthë në balë. Ky këtë vështrimi jotë. S'kam masi parti. Këtë vështrimi jotë është interesant. Pra, këtu jemi gjithë Shqipëria që ndarë me përqindrë me parti. Këtu kërkojnë akoma njërës pavarë. Pse në themë të? Para pak gjithësh, ishë kriministri Berisha, takoj ambasadorin britanik. Dhe u ankoa. British ambassador? Yeah, all right. Dhe u ankoa dhe tha që në krye të policisë së shtetit, është emëruar një komisioner, një militant i Partisë Socialiste. Do të thotë fjalë për drejtorin e policisë zotin Tritan Didi, Tan Didi. Tan Didi. Ndije pak të lutem? Po. Ish kryeministri Berisha theksoi gjithashtu se zoti Rama, në kundërshtim flagrant me ligjit të vendit dhe standardet evropiane, ka vendosur në krye të policisë së shtetit një komisioner të Partisë Socialiste. Kjo ishte urdhva çake. Ambasadori anglez do t'ja ke bërë. Oh my god. Oh yeah, bukur. Pra i qendrohet nuk e di nëse sa është e vërtetë dhe më intereson. Më thon dua që zoti Didi ta bëj punën e tij shumë mirë. Nuk them se si e ka bërë mirë apo keq, po dua që ta bëj shumë mirë. Që për mua kjo është e rëndësishme. Po qendroj pak këtë vështrimi kjo optika e zotit Berisha. Pra ai nuk do që njerëz me background politik të drejtoni institucione që duhet të jenë të pavarura. Nuk do. Nuk do, ka të drejtë. Ka të drejtë. Ka të drejtë mo. Pra, ka të drejtë. Është shkeli ligji me të dyja gëmbët. Bravo. Bëni sistemun, mos bëni si bëjun. Vazhdoni historia e vjetër e ish kryeministrit ton. Një deputeti tashmë të thjesht, normal. Ndiqje pak se ç'ndodhi në kryetarin me kryetarin e ri të Partisë Demokratike, që është zoti Basha. Kryetari i ri i Partisë Demokratike. Dhe ta ndajmë me muhabet. I ri fringo tani si shpejt. Ta ndajmë, është i vetmi kryetari i Partisë Demokratike. I vetmi, the one and only. Në qytetin e Tropojës, mos gaboj po në Tropojë. Për të festuar këtë përditorin e Partisë Demokratike në Tropojë. E dini kush ishte vajza në radhë të parë? A e dini më liruar kush ishte në radhë të parë? Fatosnano. Ë? Fatosnano? A vale, kush ishte? Kush ishte në radhë të parë? Kush ishte në radhë? Kush ishte në radhë të parë? Tre disi albumi i këtij i vagabondit për dy. Kush ishte? Kush ishte në radhë të parë? Kush ishte? Dije pak, dije pak, dije pak. Shqiptarët po kthejnë sërish sytë shpresës dhe pritshmërive nga Partia Demokratike, sepse janë përballur që në këtë muaj të parë me zgënjim, duke denoncuar triton politikën si një politik shkatrimtare që synon të ricikloj konfliktualitetin më tepër në historinë e pluralizmit. Ne demokratët i themi Ramës se do t'izolojmë në kullën tënde të balotit. Pra zoti Hysen Osmana ishte në radhë të parë, që i dha dorën kryetarit Partisë Demokratike, antari KQZ-s, një institucion i pavarur, o çka ke? Ishte ZQK. Çka ka thash ZQK? KQZ. A ishte KQZ sa i? Ai KQZ. Shefti. Pra, i aty institucioni i dashur, miqtë e ruar, që duhet të jetë i pavarur, që nesër në vendimet e tij nuk duhet të ketë qasje politike. Nuk kam pa njëri më naiv se kënjëri. Po këtu e ka ligje për vla, që duhet tjetë? Po ku ti gjemë këto njërës pavarur, ku ti gjemë? Atere, nuk, e kupton, Berisha denoncoj zotin Didi, thak ish komisioneri PS-s. Po. Ne po denoncojmë zotin Osmane, që e ka përpëzuar Partia Demokratike, për që nga momente që ish në këtë gjithës duhet tjetë jo politik. Nuk duhet marri pjesën për këto konferencëra, mitingra, partijë, kupton, duhet tjetë i tjilë. Falë, do të...
Ore ka qef mërti e ti do mërë të bëj gjestin mërë, qa problemi ke ti mërë? Bojme më shpi, bojme më shpi, dakor. Ore, ku shikon blu aji, si mund rishi pavarur. Atere, bijem dakor në një mendim për bashkët, që të iqet kjo shpreja idiote, institucione të pavarura. Nuk ka, nuk ka. Si thua, ta iqet? Ka mapo, trikotaje, robot brëshme, institucione të pavarura. Nuk ka. Atere, mos në shisni dëmbla. Asë njëri për jush politikës, i kujdoj krau qoftë, të në flisi për institucionet pavarura, të në kërkoni standartet e njerëzve që janë të pavarur, jo, sepse jeni ju që i propozoni, jeni ju që i emëroni, jeni ju që i rrisin në bëgjirin tuaj dhe i qoni në përpose, që t'ju shërben juve, ma institucionet pavarura nuk ka asë një fondamin. Mbi të gjitha, thoni thjesht institucionet, se Arxhoni leku lyeni atë emri këdera, institucionet pavarura. Edhe në përgazeta Arxhoni gërma, institucionet. Në institucionin e këtë gjëzës. Në institucionin tona. Se përta shkruash institucionin pavarur këtë gjëzës, ju me 100 lek. Vetëm institucionin e gjëzës, bo 5 lek. Dutë me bo plakën kash. Bravo. Kashmo? Institucionin. Bravo, bugër. E mbëllëm të mua betë, nërsa, dë shkëputin për sëri, për të këthyre, për të folë për një fenomen, atë që e lamë dhjemi ndiruar, tek taksa tona, tek besimi që unë sëgjëtar kam në drecine këti shteti, në fenomenin Frangaj, Aleksandër Frangaj, milionat e erove. Fenomeni Frangaj? Po, absolutisht. Êshtë aji që mori topin e artë që bërit ashtë i golat? Aji që ka bërë një gol që ne ka bërë të gjithë dhe në rrimë së qukë. Se ju a them të? Sepse ma shkas nga një... Ju a them pas pak.